Material pas materiali arritëm kështu dhe në përfundim të kësaj epizode të radhës të N'Zoom duke uruar e shpresuar që jeni ndarë të kënaqur dhe të mirinformuar. E deri të premten tjetër me N'Zoom mundeni me u shoqëru edhe në rrjetet tona sociale dhe në portalin zoom.biz. E unë si gjithmonë si qershia mbi tortë, ju lë me rubrikën e fundit që ka të bëjë me përmbledhjen e lajmeve vendore. Deri të premten tjetër, tung tung. Mua. Just catch your feelings, u bo më fit Kom kallzu me vaktyt, kom kallzu me vakt Fiqa Bejti e ka filluar mbarë muajin. Pas suksesit të njëpasnjëshëm erdhi edhe me një këngë të re që mban titullin Jo jo ti me mu, tekstin e së cilës e ka shkruar vetë ajo. Nuk dhe qa ke menu Se meriton ndjenjat e mia Jo Producent është Buci, i cili bëri dhe masterizimin. Ana vizuele u realizua nga Tik Tak. Kjo dashnia ka bubi Që nuk kum le me di Mo hiq kur Jo Sa më rënd të jam Nuk më më me prita Cila o lëvizja Era Istrefi u rikthye me projekt 2 në 1. Amado Love dhe Hajde solli këngëtaren më seksi se asnjëherë më parë. Si ako po jeti bën e manzat Su me pa frikën sytë tu asnjëherë Të tu antropta më Tekstin e këtyre dy projekteve shkroi vetë ajo bashkë me Elinel. Hajde, hajde Hajde, hajde Mos vjen marrë që s'frika Ben Beats është producent i cili bëri dhe miksimin, kurse Eros Lila masterizimin. Ana vizuele u realizua nga Enter Media. Mos vjen marrë që s'frika Hajde, hajde Vitet bërë se për mua pak e trisht Flaka dashuris ka herë shuhet si Pas disa dueteve Don Finon vendosi të rikthehet si solist duke plasuar rrugës i trishtuar me një super videoklip. Ponja Sa e më fale gjynahet kur gaboja Ato premtime Për shkrimin e tekstit u përkujdes vetë, kurse këngën e punoi producenti Apollo. Kur i ka vet atëherë ma mshele derën Nga egoizmi isha refu Për anën vizuele si zakonisht u kujdes regjisorja Claudia nga Full Moon Production. Rrugës i trishtuar, dikush po ecën një dashuruar Dhe para vetën dashurin që humbi, duke kërkuar Qa me bo e du akoma Edhe Finem ka vendosur që të jetë shumë aktiv deri në fund vitit. Ti, kur ti e tu mbri Qa me bo e du akoma Si pistolet Ai gjatë kësaj jave plasoi një këngë të re që mban titullin Akoma. Tekstin e ka shkruar vetë ai, producent është Dert Sylejmani, kurse për anën vizuele u përkujdes Enter Media. Qa me bo e du akoma Si zjarri po m'djeg Jashtë orbite, shumë larg me mija 10 vite Mos erdhi me një dhuratë për fansat e tij, një projekt që e ka pikërisht këtë titull. Si mercenar, me hunën e bo me vorr Për tekstin si zakonisht është kujdes vetë ai, kurse producent është Rëzon. Ana vizuele u realizua nga Valon Aziri. Jam rrugëve veç tu në hot Edhe me shqis në shtot Me dela tu për shtot Lumor djalo, lumor djalo për nusën që ke marr Sa e bukur erdhi nga Violet Kukaj. Teksti dhe muzika është punuar nga Gafur Murati, orkestrimi nga Nexhi Funiqi, kurse për anën vizuele u përkujdes Urban Films. Sa e bukur, sa e bukur nusja na ka dal S'ja kalon, o s'ja kalon Her, prej kur hina ndrova lojën Tjetër nivel Ja nisën zëra tash i kam unë miliona Ta në s'ban e djem, po bën e kampiona Këtë pjesë të paralajmërimeve për projekte të reja e nisi me Don Xhon. Nuk vjen vetëm me një e as me dy projekte, por me një album. Ky është postimi i tij e madje tregoi se albumi i tij i parë do të jetë magjik si vetë ai. Jam për këtë loj E kom dhe jetën nuk u keq Ama jam ka poli se për nina me mlep Se m'ka nina unë i mbushë më si atëher Prej kur hina ndrova lojën tjetër nivel Ty të shoh që Po i bashkojnë forcat për një super duet, bëhet fjalë për Aidën dhe Bardhin. Më premtove Dyshja do të vinë me një baladë të titulluar I pashpirt, e që do i shoqërohet edhe videoklipi. shpirt Për më shumë ndiqeni këtë trailer. S'muj me.